Mirëmbrëma të gjithëve, unë jam Juli Krisafi dhe si çdo mbrëmje do të shohim bashkë zhvillimet kryesore të ditës. Gjatë një takimi në Paris me kreun e shtetit francez, kryeministri Rama mori nga Macron mbështetjen e tij për vendin tonë në rrugën e integrimit evropian. Kryeministri shqiptar falenderoi presidentin francez për ndihmën që i ka dhënë jo vetëm Shqipërisë, por edhe gjithë rajonit tonë gjatë kësaj vizite të rëndësishme. Dy liderët nënshkruan disa marrëveshje. Për herë të parë, një lider shqiptar u prit në Paris me një ceremonial shtetëror në kompleksin muzeal Les Invalides. Kryeministri Rama dhe bashkëshortja e tij nderuan sipas protokollit ushtarak në prezencë të 3 togave të rreshtuara të gardës. Më pas, shefi i qeverisë shqiptare u prit në pallatin presidencial Elysee nga Emmanuel Macron. Dy liderët patën një deklaratë përshtyp. Presidenti francez përgëzoi Ramën për leadershipin e tij në reformimin e Shqipërisë. Ces deux visites croisées et le dialogue direct et confiant que nous entretenons. Ju e dini se mund të keni besim tek vendosmëria ime për të intensifikuar më shumë marrëdhëniet. Dua të përsëris angazhimin e Francës në favor të angazhimit evropian të Shqipërisë edhe më gjerë, televizjes që kemi për Ballkani Perëndimor, të bashkojmë Europën, premtim paqeje për të gjithë Europën. Negociatat të ecin sa më shpejt. Ne jemi të impresionuar nga reformat e kryera në drejtimin tuaj. E admiroj rrugën që ka bërë vendi juaj për miqësinë, për ndjenjat shumë të thella europiane. Zëri juaj po ashtu është i çmuar në normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe Serbinë. Kreu i qeverisë shqiptare e falenderoi presidentin Macron për ndihmën që i ka dhënë jo vetëm vendit ton, por gjithë rajonit. Dua të falenderoj veçanërisht për vizionin, vendosshmërinë me të cilën e ke nxitur e ke shtyrë këtë val të re të afrimit ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, duke vënë në tryezë nevojën për të shoqëruar këtë proces integrimi me një proces për afrimi përtej rrugëve burokratike të çdo vendi. Nga ana tjetër, dua të falenderoj edhe për vizitën në Shqipëri, sepse përtej vizitës, kuptimi i sensit historik të vizitës ka pasur një vim. Një vim që na ka prekur dhe na ka habitur shumë, sepse janë gjëra që po ndodhin. Ka projekte, ka gjëra që po marrin formë, është ekselenca franceze që po mbërrin në Shqipëri dhe tani kemi një horizont të ri të punës së përbashkët ku ka nisur investime të mëdha për njohjen dhe investimin francez për dy parqet fotovoltaike të rajonit. Dy shtetet nënshkruan disa marrëveshje, kryesisht në fushën e mjedisit, agjendës së gjelbër dhe fushave të tjera prioritare. Herët në mëngjes, Rama u takua me Unionin e Sipërmarrësve francez, të cilëve u prezantoi potencialin ekonomik të Shqipërisë. Delegacioni shqiptar synon të thith investitor francez në vendin tonë dhe kjo vizit është e fokusuar pikërisht tek rritja e shkëmbimit ekonomik. Qeveria do të ulë tatimin mbi pagat për të punësuarit me moshë deri në 29 vjeç dhe ata që kanë nën kujdestari dy fëmijë nën 18 vjeç. Edhe pse nuk dha detaje konkrete, ministri i Financave Ervin Mete tha se po diskutohen të tjera lehtësi për tatimin mbi pagën. Me rritjen e pagave këtë verë, arsimi merr mbështetjen më të madhe. Pas nismës për ulje të tatimit mbi pagat e larta, qeveria njoftoi të tjera lehtësi të tatimit mbi pagat. Duke folur në një aktivitet në kuadër të javës së paras, ministri i Financave Ervin Mete tha se tashmë po detajohet një ulje e tatimit për të rinj që punojnë deri në moshën 29 vjeç. Nëse një ri deri në moshën 29 vjeç do të punësohet, ne do t'i lejojmë që të ketë zbritje nga detyrimi tatimor vetëm për shkak të moshës, në mënyrë që të nxisim punësimin e tyre. Po ashtu, në vëmendje janë edhe të punësuarit që kanë nën kujdestari dy fëmijë që ende se kanë mbushur moshën 18 vjeç. Ku siç do të lejojmë zbritjet posaçme nga detyrimi tatimor për fëmijët në kujdestari nën moshën 18 vjeç, sepse sigurisht dikush që merr të ardhurë dhe ka një apo dy fëmijë në ngarkim nuk është në të njëjtat pozita me dikë që i merr ato të ardhurat dhe nuk ka fëmijë në ngarkim. Ajo që po them është që
ne sigurisht kemi vëmendje të posaçme tek të rinjt dhe tek fëmijët, sepse, siç e thash, edhe për shkak të zhvillimeve demografike është domosdoshme që të kemi këtë vëmendje. Me rritjen e pagave që do të detajohet në qershor, arsimi do të marrë mbështetjen më të madhe nga të gjithë sektorët e tjerë. Me afro 110 milion euro që shkojnë vetëm për pagat në sistem arsimor. Rritja kumulative vetëm në dy vitet e fundit shkon nga 35 deri në afro 60% për mësuesit. Sigurisht që kjo pasaj përkthehet në një, besojmë, edukim më cilësor. Bashkiaku Erjon Velia i dënoi sërish dhunën e ushtruar nga opozita gjatë protestës përpara Bashkisë së Tiranës, ndërsa ministri i Brendshëm Taulant Balla paralajmëroi se kushdo që rrezikon jetën e policëve do të ndiqet sipas kodit penal. Kryebashkiaku Erjon Velia i dënoi dhunën e ushtruar në drejtim të policisë gjatë protestës së opozitës para Bashkisë së Tiranës të njëjtën. Patëm një incident vogël dje në Bashkinë e Tiranës, ku dua të falenderoj kolegun e policisë Aslan Shyti që me reflekset e një polici trajnuar largoi rrezikun që i kanosej atij dhe disa policëve të tjerë. Dua t'ju kujtoj që kryetari i bashkisë nuk do jetë tu përgjithmonë. Ministri Taulantis do jetë tu përgjithmonë. As drejtorët e policisë nuk do jenë këtu përgjithmonë. Policia e shtetit do jetë këtu përgjithmonë. Ndaj dhe ftesa për gjithë ata që kanë debate politike për të bërë, është ne mund t'i bëjmë fare mirë këto debate pa rrezikuar jetën e askujt. As punojse të bashkisë që kanë aty që nga koha e Salik Elmendit edhe Bert Brojkës, as policia e shtetit që pavarësisht kush është në pushtet në bashki ose në qeveri, do të jetë gjithmonë uniform për të shërbyer. Dhe thirrja për gjithë qytetarët është t'i zgjidhim gjithë debatet tona si qytetar. Nuk e djeg njerëj policinë e vendit vet nëse ka një debat për të bërë me dikë nga përfaqësuesit e politikës. Ministri i Brendshëm Taulant Balla ju tregoi kodin penal të gjithë atyre që godasin efektivat e policisë. Do të konsideroja si rastin e fundit që policia nuk bën një kallëzim të duhur penal, por çdo tentativ, drejtor Donini dhe drejtor Meti, për të goditur një punonjës policie, është një tentativ për të goditur shtetin. Dhe reagimi ynë dhe gjitha strukturave tjera shtetore përfshirë prokurorinë duhet jetë ekzemplar. Kush godet punojësin policisë, ka goditur shtetin. Kështu që kodi penal e ka të përcaktuar qartë se çfarë dënimi meriton ai që godet punojësin policisë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia dhe ministri i Brendshëm Taulant Balla ishin të pranishëm në ceremoninë e firmosjes së marrëveshjes për rritjen e bashkëpunimit mes policisë së shtetit dhe e asaj bashkiake. Imazhet e përfituara nga kamerat e vendosura në kryqëzimet e kryeqytetit pas kësaj marrëveshjeje do t'i kalojnë në kohë reale policisë së shtetit. Kjo, sipas ministrit të Brendshëm, do të mundësoj zbulimin e shkelësve të kodit rrugor. Ministri i Brendshëm paralajmëroi ashpërsim të ndëshkimeve për drejtuesit e mjeteve që konsumojnë alkol dhe që kapen në flagrancë. Në gjykatën e apelit u shty seanca për procesin e njohur me emrin Babale, ku i pandehur është deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Shkaku për kërkesa e një prej pandehurve për ndryshimin e një gjyqtareje. Saljani është dënuar me një vit burg nga shkalla e parë për kallëzim të rrem. Procesi gjyqësor në gjykatën e apelit të përgjithshëm për deputetin e grupit të rithemelimit, Ervin Saljani, nuk është zhvilluar këtë të premte. Shkaku bë kërkesa avokatit Jetmir Oldashit, që kërkoi përjashtimin e një prej antarëve të trupit gjykues. Saljani është dënuar nga shkalla e parë në dhjetor të 2019-s me një vit burg për akuzën e kallëzimit të rrem, lidhur me çështjen e njohur si Babalja, me dyshimin se ka inskenuar audio përzhimin me qëllim për fshirjen e vllajtit të ish-ministrit të Brendshëm të asaj kohe, Fatmir Xhafa, të akuzuar për trafik droge. Seanca e radhës do të mbahet më 24 prill në orën 10, ndërsa deputeti Saljani
e cilësoj politik vendimin e dënimit dhe lëshoj akuza edhe nda gjyqtari që dha vendimin atë kohë. Unë denoncoj trafikanti shkon në burg, po ndërkohë vazhdonet timi ndaj meje për një akuzë e cilë është provuar edhe nga akt ekspertimi britanik i cilë e vërdëton 100% që zëri është ngjashëm me zërin e denoncuar në këtë. Gjyqtari që ka marrë vendimin në shkallë të parë që quhet Artan Gjermeni është në përgjime të prokurorisë italiane dhe ishte zar i Enver Dondollakut dhe një personazh tjetër të bandës Lushnjës. Në vitin 2018, deputeti Partisë Demokratike Ervin Saljani publikoi dy audioregjistrime ku pretendonte se vëllai i ministrit të brendshëm të asaj kohe, Fatmir Xhafa, Geron Xhafa, ishte i përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike. Por nga hetimet rezultoi se zëri që shfaqen në audioregjistrim ishte i shtetasit Fredi Alizoti, kunati Alfred Veliut, të quajtur ndryshe edhe si Babalja. Këta të fundit janë dënuar për kallëzim të rrem, të kryer në bashkëpunim. Por në komisionin hetimor për Teams që drejtohet pikërisht nga deputeti Ervin Saljani, shkaktoi sërish debate përmendja e Berishës dhe Ervin Muçës. Deputeti i Partisë Socialiste Tone Gogu tha se Saljani kërkoi të jepte pafajësi Berishës, ndërsa përish drejtorin e IT-s kërkon të bëjë gjyqtarin duke shpallur atë fajtor. Komisioni hetimor për sistemin Teams vijon të zhvillohet mes debatesh pas përmendjes së Berishës për ta thirrur si dëshmitar. Debat shkaktoi edhe Ervin Muça, ish drejtori i IT-s në policinë e shtetit, i cili është në hetim nga prokuroria e Tiranës, pasi dyshohet se ka kopjuar të dhënat e sistemit Teams. Është ndryrja në sistemin Teams, e cila fatkeqësisht me ekspertizën e strukturës posaçme antikorrupsion dhe me hetimin e prokurorisë Tiranës, është vërtetuar që ka pas ndryrje. Duke pasur edhe arrest të drejtorit të IT-s Ervin Muçaj, e pashpjegueshme është se si për 10 muaj me radhë, pasi është pezulluar nga e njëjta trup në policinë e shtetit, është rikthyer duke qëndruar drejtori i IT-s në policinë e shtetit dhe duke vazhduar në paligjshmëri një person me precedent penal. Por majoranca akuzon opozitarët se deklarohen si prokurorë gjyqtar duke nxjerr rezultate ende pa nisur hetimi dhe në mungesë informacioni nga të gjitha institucionet që do të pyeten. Ndiqni strategjinë e atij që është sot më i tremuri në balkonin e shtëpisë së tij. Dhe cili është ky? Ky rol është të mash rolin e gjyqtarit. Po pra, dhe juve nuk dëgjoni. Pra, javën e kaluar ju doni të bëheshit gjyqtari i Sali Berishës dhe doni që të jepni të atij pafajsin. Sot juve doni të bëheni gjyqtari i Muça dhe doni ta shpallni atë fajtor. Debatët u rindezën edhe kur erdhi momenti që dy ekspertët pranë këtij komisioni kishin përgatitur shkresa për informacion. Deputetët e Partisë Socialiste kërkuan që ekspertët të njihen fillimisht me objektin e hetimit dhe të katër së bashku të hartojnë listën e pyetjeve dhe institucioneve që do u kërkohet informacion konkret lidhur me dyshimet për ndërhyrje në sistemin Teams. Gjykata ka lënë në arrest shtëpije drejtorin e IT-s në policinë e Tiranës që dyshohet të ketë ndërhyrë në sistemin Teams. Avokati Ervin Muçës ka mohuar akuzat, por sipas hetimeve Muça ka ndërhyrë në sistem për kopjimin e të dhënave. Gjykata penale e Tiranës ka lënë në fuqi masën e sigurisë së arrestit shtëpiak për drejtorin e IT-s në policinë e shtetit Ervin Muça, i cili dyshohet se ka ndërhyrë në mënyrë të paligjshme në sistemin policor Teams. Para togave të zeza, avokati mbrojtës Ervin Muçës ka kërkuar që ai të hetohet pa mas sigurie, me pretendimin se nuk ka kryer asnjë vepër penale. Sipas tij, ndonse sistemi Teams i bëhej backup, ishte nevojshme mbajtja një kopje offline në kasafortën e policisë së shtetit. Kjo sipas tij ka qenë edhe arsyeja pse ka tentuar që të bëjë kopimin e të dhënave nga sistemi Teams. Muça dyshohet për veprën penale të ndërhyrjes të paautorizuar në rrjetet kompjuterike, ndërsa para se të hynte në gjykatë, ai deklaroi se nuk ka asnjë faj. E gjitha kjo është një spekulim mediatik. Nuk ka kopjuar asnjë të dhënë dhe nuk ka. Po pse keni ju me kodin punonjës? Prokuroria e Tiranës pas hetimeve për ndërhyrje në sistemin Teams njoftoi me 9 prill marrjen në hetim të drejtorit të teknologjisë dhe informacionit të policinë e shtetit Ervin Muça. Sipas hetimeve bazuar në referimin e kryer nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, në gusht të vitit 2023,
Dyshohet se Muça bashkë me persona të tjerë të paautorizuar kanë hyrë gjatë natës në zyrë dhe kanë vjedhur të dhënat e sistemit Teams. Kreu i SPAK-ut Altin Dumani raportoi në Këshillin Kombëtar të Integrimit në Kuvend për rezultatet e institucionit që ai drejton. Prokuroria posaçme kanë hetim edhe gjyqtar të shkallëve të ndryshme që nga kushtetuesia deri tek gjykatat e shkallës së parë. Konkretisht për njerëzit e drejtësisë, Dumani tha se një gjyqtari është konfiskuar pasuria dhe në dy raste të tjera po shkohet drejt kësaj mase. Struktura e posaçme antikorrupsion nuk ka vepruar vetëm në nivel politikanësh. SPAK ka në dorë dhe gjyqtar kushtetues të gjykatës së lartë dhe të tjerë për të ndëshkuar ata që gjenden në kushtet e një pasurie të dyshimt. Çështja u ngrit në kuvend në Këshillin e Integrimit. Cila është gjendja e referimeve proaktive, hetimeve dhe vendimeve përfundimtare në çështjet ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të akuzuar për sjellje kriminale gjatë procesit të vettingut? Ne kemi kompetencë vetëm gjyqtarët e gjykatës kushtetues, gjyqtarët e gjykatës së lartë, prokurorin e përgjithshëm dhe në raport me këto subjekte të posaçme, ne kemi proceduar penalisht, kemi dërguar edhe për gjykim disa antar të gjykatës së lartë, të gjykatës kushtetuese, të cilët janë shkarkuar nga procesi i vettingut. Në këto më shumë se 3 vite që kur është ngritur prokuroria e posaçme, rezultatet në radhët e gjyqtarëve janë këto. Kemi arritur paktën në një vendim edhe konfiskimin e pasurisë, si dhe në dy raste tjera, si rezultati i hetimeve pasurore janë sekuestruar dhe janë në proces konfiskimi edhe pasuri të subjekteve të cilat ne i kemi akuzuar. Por SPAK nuk është indiferent edhe për gjyqtarë e prokuror të shkallëve të para apo të apelit, që dy organet e vettingut i largojnë nga sistemi specifikisht për korrupsion. Ne vet, nga leximi i thjeshtë një vendimi të këtyre institucioneve KPK apo KPA, përftojmë indicje se ka vend për të filluar procedim penal. Domethënë e kemi bërë. Patjetër, numri nuk është i madh. Prokuroria e Tiranës i kërkon gjykatës konfiskimin e pasurisë i shefes kabinetit të Arben Ahmetajt, Alda Klosi dhe transferimin e tyre në llogaritë të shtetit. Bëhet fjalë për mbi 500 mijë euro kesh, një apartament, garazh dhe makinë, pasuritë të cilat sipas organit të akuzës nuk justifikohen me të ardhurat të ligjshme. Alda Klosi është liruar pak ditë më parë nga qelia e Burgut pas përfundimit të dënimit me 20 muaj për fshehje dhe mosdeklarim të pasurisë. Pas lirimit ajo do të qëndrojë në arrest shtëpie për akuzën e dytë të pastrimit të parave derisa prokuroria të vendos pas afatit që i la gjykata. Njëzet e katër persona u vënë pranga gjatë një operacioni për goditjen e trafikut të emigrantëve të paligjshëm në disa qytete të vendit, mes tyre katër ishin efektiv policie. Aktiviteti i grupit kriminal u zbardh pas një viti hetime, ata trafikonin shtetas në vendet e treta që hynin ilegalisht në Shqipëri drejt vendeve të tjera europiane. Pas një hetimi një vjeçar është goditur një grup kriminal që operonte në trafikun e klandestinve, duke vënë në pranga 24 persona mes të cilve dhe punonjës të policisë së shtetit. Sipas drejtorit të përgjithshëm të policisë, Muhamet Rumbullaku, grupit kriminal janë sekuestruar rreth 1 milion euro, 13 automjete, si dhe armë të ndryshme. Aktiviteti kriminal në një grupit strukturuar, i cili ishte përfshirë në mënyrë aktive në trafikimin e personave të rritur, dhe dhënë ndihmë për kalim palishëm kufirit, ose si që zakonisht e quajmë kontrabandimi i qenjeve njerëzore. Janë gjetur dhe sekuestruar 13 automjete të marrëve ndryshme, 50 telefona, 3 pistoleta, 1 çifte, 50 fishek, 4 laptop, 5 kompjutra, 520.000 lekë të reja, 400.000 euro, 700.000 dollar amerikan, 4.000 pound, 2 doza kokainë dhe 2 doza kanabis i dhe 10 dokumenteve të sekuestruar. Hetimet janë drejtuar nga Prokuria Posaçme dhe Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, ndërsa janë lëshuar 26 masa sigurie, mes të cilve edhe për 4 punonjës policie, ndërsa 2 persona janë shpallur në kërkim. Zbuloi aktiviteteve të paktën 5 subjekteve tregtarë, që ushtronin aktivitet në fusha të ndryshme të biznesit,
të cilët siguroni kontrata punë efektive për shtetas, kryesisht nga Bangladeshi, vijonin me ndjekjen e aplikimeve për vizë deri në pritjen e tyre në aeroportin e Rinës. E gjithë kjo përkundrejt pagesës individuale prej 5000 euro. Ku identifikuan 26 shtetës përfshirë me rolet ndryshme në këta aktivitet, ku fatkesisht janë përfshirë dhe punojnës policie. Hetimet janë shtrirë në disa qytete të vendit, nërse janë angazhuar 380 efektiv të policisë, për edhe punojnës të forcave operacionale. Pas shfaqjes së një numri të lartë të rasteve me kollën e mirë, Komiteti i Ekspertëve Epidemiolog sugjeron 2 doza shtesë të kësaj vaksine në moshat 6 dhe 13 vjeç. Virusi që nuk ishte shfaqur prej vitesh, prej kryesisht fëmijët, dhe shoqërohet me kollë të fortë dhe agresive, por edhe të rriturit nuk janë të mbrojtur. Pas shfaqjes së rasteve me koll të mirë në vend, Komiteti i Ekspertëve ka rekomanduar përforcimin e vaksinimit tek fëmijët. Sugjerimi është për kryerjen e 2 dozave shtesë, një në moshën 6 dhe tjetra në 13 vjeç. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, thotë se skema e re do të mbuluhet nga shteti dhe do të aplikohet shumë shpejt. Duke qenë se ne përdorim në moshën parashkollore vaksinim DT, difteri tetanos, Komiteti i Ekspertëve ka sugjeruar që kjo të jetë difteri tetanos pertus, duke përdorur në këtë ras pertusin aqelizor, sepse pertusi qelizor nuk duhet të përdoret mbi moshën 2 vjeç. Po ashtu, Komiteti ka rekomanduar që të kryhet vaksinimi dhe në moshën 13 vjeç, pra vaksina ndaj tetanosit, TD dhe difteris, të jetë të DAP. Krijojmë një imunitet në një kohë më të gjatë dhe natyrisht përforcojmë imunitetin që tashmë e kemi. Vaksina e qelizore për pertusin aktualisht kryhet në moshën 2, 4, 6 muaj dhe 2 vjeç. Shumë prindër shmangin aplikimin e saj dhe privatisht kryej një tjetër lloj vaksine, jo qelizore. Bino tregon diferencën mes të dyjave. Vaksina e qelizore me vërtet i jep temperaturë dhe shpeshherë prindrit përpiqen të mos kryen këtë vaksin, po të kryen një vaksin tjetër, pra ekzavalenten, po që nuk jep temperaturë, po që mbrojtjen e ka pak më të ullët se sa vaksina qelizore. Ta prindër që i kanë vaksinuar jo me vaksinën që ofrohet brënda vëndit, por me vaksinën tjetër, e kanë më të domosdoshme rivaksinimin me të dyja dozat. Dhe pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve që ne kemi parë, kanë qenë fëmijë të cilët kanë qenë të vaksinuar kryesisht me skemën tjetër. Nuk po them që ajo është një vaksinë që nuk ka vlerë, ajo ka vlerë, dhe sidomos tek fëmijët që kanë tendencë për të bërë konvulsione, fëmijët tjerë, të cilët kanë një indikacion terapeutik, ne rekomandojmë atë vaksinë. Por natyrisht ajo vjen edhe me koston e përsëritjes së dozave. Me nisjen e vitit në Shqipëri u vure një rritje e rasteve me koll të mirë, kryesisht tek fëmijët. Pas shfaqjes së saj në Europë dhe vendet e rajonit, kryesisht prek fëmijët, kolla e fortë dhe agresive, shenja tipike sipas mjekëve, mund të zgjasë deri në 3 muaj. Nis si grip, por çon deri në pneumoni dhe inflamacion të trurit. Vaksina mbron nga forma të rënda dhe humbja e jetës. Fëmijët e rrugës janë fenomeni që ndeshim jo rral në rrugët dhe sheshet tona, madje edhe në kryeqytet, që ndrojnë për të lypur shpesh edhe në mosha shumë të vogla, por ajo që vjet re është se pas tyre që ndrojnë një i rritur. Por ajo që vjet re, pra, thonë sociologët dhe analizojnë fenomenin jo thjesht të shkaktuar nga varfëria, por si humbje të përgjegjësisë prindërore për fëmijët e tyre. Danieli është 11 vjeç dhe çdo ditë del në rrugët e Tiranës për të fituar para. A i lanë gjamat e makinave për të profituar të ardhura për familjen. Sa para fiton në ditë? 30. 30.000 lek? Po. Kja je para ti pastaj? Mami. Qfar ore del këtu? Në orën 12. Rri shumë orë këtu të rruga? Po. Në orën 4-5. Nuk ka shkuar as i ditë në shkollë dhe 2 muaj më parë u largua nga Berati me familjen për të jetuar në Tiranë. Nuk dishim lypshim atje. Pse? A? Pse nuk lypim në Tiranë?
Po kushte mami lek atje. Po që merte pensionin time dhe rogin. Tu lyp vllai edhe motra. Në rrugë përballet me sjellje të ndryshme të qytetarëve. Bazi sillen keq. Çfarë të thon ata që sillen keq? I pse na lan xhamin, edhe na birdi. Sa para ju merti kur lan xhamat? 1000 lek. Ndodh ndonjëherë që të japin më shumë? Po. Shkaqet që këta fëmijë si Danieli dhe shumë të tjerë, të cilët përfundojnë në rrugë, janë të ndryshme. Nuk është thjesht varfëria ekonomike. Ka një shpërbërje të mentalitetit familjar. Një prind që detyron fëmijën të lypin në rrugë, unë mendoj se nuk meriton statusin e prindit. Fëmijët në rrugë përballen me një stër rrezikesh. Ata mund të merren me trafike, ata mund të bëhen objekt i trafikut seksual, ata mund të përgatiten edhe si kriminal. Për sociologët, fenomeni fëmijëve në situatë rruge përmirësohet vetëm me ndërmarrjen e më shumë politikave sociale nga strukturat shtetërore. Të futen për institucione, të cilët i mirë trajtojnë, i mirë edukojnë, të mundësisht në institucionet të cilat janë larkë mjediset ku ata kanë lëpur, me qëllim që kujtimi i tyre të tej kalohet. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, në vitin 2023, në të gjithë vendin janë identifikuar 182 fëmijë në situatë rruge, të cilët janë çuar në qendra sociale. Dhe përfundon këtu ky edicion informativ, por për çdo zhvillim të fundit ju ftoj të klikoni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe të na ndiqni në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20 vjen sheshi i dollarit me kolegen Genta Dobra. Bashkë më ju takofshim të hënën në orën 19 deri atëherë, miru pafshim.